për të rëfyti qka tjetër nga libri Zotit dhe nga suneti për nga mërit alej salatu e selam për një vepër e cila është bot dukuri të kneve e keqe. Dhe këtë dukuri nuk është dukuri e cila mund të mbjeton njeri ju me ta. Andoj pa tjetër është të alarmohet, pa tjetër është të ngritet zani, sepse ajo e rrezikon shëshrin dhe ajo është vrasja. Ne nuk ka ndoshta java për muaj apo në 2-3 muaj erun a Zot më lajme më të shpeshta ku dëgjojmë se dikush e ka vrarë dikan, dikush e ka mbyt dikan. Dhe arsyet kër i dëgjoj njeriu është prej arsyjeve më të liga në dunja. Për këtë arsyje kanë thënë dietarët se edhe në ligj islam, kur përfaqësuesi i gjykatës muslimane në historinë e muslimanëve kur kanë ekzistuar, kanë thënë dietarët se nuk ka procedurë më të rëndë se sa me morë vendim gjykata me mbyt dikan. Edhe nëse merret në emër të Zotit dhe emër të ligjit islam, s'ka procedurë më të rëndë se sa me morë vendim gjykata se një person duhet më mbyt. E çka bëhet fjalë nëse njeriu e merr këtë vendim vet? E çka bëhet fjalë nëse njeriu bën zullum dhe e shkel të drejtën e jetës së dikujt? Nuk ka dyshim se krimi është shumë i lartë. Andaj Allahu xhele xhelaluhu në një prej mallkimeve që u ka bërë bijve të Izraelit është se ata e kanë vrarë njëri tjetrin për kujt hiç. Për këtë arsye shpesh Allahu thot në Kur'an: "Wa idh akhadhna mithaqahum", dhe na kur e morëm besën prej bijve të Izraelit, mos e vritni njëri tjetrin. Allahu besën ja ka marrë, mos e vritni njëri tjetrin, sepse e vritni njëri tjetrin për kujt hiç. E kjo dukuri ka kaluar te umeti Muhammedit alayhi salatu wassalam, kur njerëzit nuk qohen sabah vetëm se e dëgjojnë një lajm se pramë ka vrarë dikush dikan. Çfar musliman jemi na kur në lagjët tona ku thirrët ezani Allahu akbar Allahu akbar, ti dëgjon se pramë mos ka lot çeknena se dikush me dikan kanë vrarë. Dhe çka më fatkeqësia se ai është ai që thirrët në xhami, ai thotë unë jam musliman. Apo nuk është prej palës tjetër, por është prej palës që deklarohet të na. Dhe kjo është e banë punën shumë të rezikshme. Për këtë asyje thëtë Allahu gjenë Kur'an në surën Nisa: "Wa men katele mu'minen mute'ammiden, fe gjeza'uhu gjehennem khaliden fiha." Thëtë Allahu gjele gjele në Kur'an: "Ku shevret një besimtar me qëllim." Me qëllim atë ditë që atë gjujtë ata, dënim e ka gjehenemin përgjithmonë ka me i aty. Wa la'anahu Allah wa ghadiba alay, Allahu ka me mallkue, hidhrimi Allahut ka mukan mbi ta. A pak u çkjo në gjehenem përgjithmonë, kanë dhënë disa prej komentatorve pas atyre të cilët dalin prej gjehenemit me gjunahe që janë la a fundi që ka dalin pi muslimanve që dalin prej gjenemit janë vrasësit pa hak. I fundit delaj, pse se krimi ati e mban gjatë atje, gjatë e mban, që ja ka kalë shpirtin dikujna. Për këtë asyje ka orë hadith se pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: "E nxjerr Allahu vrasësin edhe të vrarin për para Zotit." Edhe i thot i vrami vrasësit: "O Zot, vetë pse më ka vrarë. O Zot, vetë këta pse më ka vrarë ki mua? Selhu, vetë o Zot, bane sual, pse më ka vrarë ki mua?" Çfarë përgjigje kam i dhënë njëri? Valla u musha me muzika, u musha me bari, u musha me drogë, u musha me mlef. Kush jeti mu mush? Kush jena na mu mush? Kush në ka dhonë të drejtë neve mu mush, e pas taj mu zbras? Kush në ka dhonë? Mas pari kush në tha mu mush, e kush në tha mu zbras? Edhe që shushbraze, a nuk o turpi shushrijes? Këto po kalojnë të na si kur gjohiq, po pi njerëzit drogë si kur gjohiq, po pi njerëzit bari si kur gjohiq, dhe na po bami kështë sa të ndodhë kur gjohë. Po ka i fesadi mrena, ka i virusi mrena, ama na këtë kena probleme tjera. Në nuk kena të morë me thelbin, neve është mare ka njëherë shushrijen, që shi fëmi, klasa 5, 6, 7, 8, viti par, 1, 2, 3, 4, që farë fjallori, rrugash përdoraj. Që dikush ndoshta 60-70 vjet s'ka ditë me formuluat të shame. Apo, dhe ne bami se kur gjosa të ndodhë. Pa gjeli dikujna, Aj baba ki, baba vet, sigillet që këne bari. Ta nuk i dina, sa i dikujna, shqip po full. Rath gjamija dhe po sigillen. Mirë po ne, sot ti e lek, lasa 7-8, aj pak mandera ka me të prukrimin të shpija.
Ka me taput kreqen të shpia. Për këtë asyje ti duhet me e krasit dhe me e pre zulumin pin raj. Mos mi dhanë gra zulumit, sepse bëjnë nga mele dhe i salat dhe selam. Qëfar tha në hadith? Tha vazhdo njeri me mor frim the. Këni po oksigeni me mushkniat. Pa u kombinu bashk, s'ka jet. Jam me të andalë oksigenin, jam mësme të punu mushkniat të shkon. Ka thonë bëjnë nga mele dhe i salat dhe selam, vazhdo në besimtari me mor frim. Ani pse bën gjunahe? Pendohet, rregullohet, meremetohet me sadaka, me namaz, me agjërim, me haxh, me umre, me veprat mira i shlin të këqijat. Çka ka thënë Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Derisa të prekin gjak. Po prekin gjak, i ngushtohet frima. I ngushtohet frima. Për këtë arsye Allahu në Sunen Maide kur e tregon rastin e dy bijve të Ademit, në fund çka thot? Në fund thot: "Fa asbaha minan nadimin." Dhe i hinin i mërzije madhe në shpirt. Kanë dhirë komentatorët, kanë thonë nuk ka njerin dunja që e mlon dëshprimi edhe e mlon mërzija si vrasësin. Qatë moment shka e vret, qatë moment. Për këtë asyje, ka qenë një vrasës në kohën e tabiinve dhe i ka vra shumë njerëz e pahak. E ka posim Haxhaj, e Thaqafi. Dhe e merë një dietar për dietarëve të muslimanve. Edhe e vrat edhe atë. Pak para se me vra, e ka pasë imë në djetari Sa'id ibn Gjubej radiallahu an wa rahimahu. Edhe i ka thonë, a ki diçka ka funi me folti? Si zakonisht që kanë zullum qarët, folë edhe një herë. Tha po, am leveq një doa ta baj. Tha o Allah, let jetë shpirti fundit kiçka e qëndorën bita. O Allah, mësë jam mundëso, mësë mu kërkan me evra ma. Edhe evrajti. Edhe pastaj ki filloj me hije, me hi në labirinte të ndërlikimeve shpirtrore të mërzijes. Edhe i thonin ato hizmeqarë këti komandantit, i thonin shka si të bërë ahat, asë si të vlet, asë ku qasin e të bat. Vesh thoi ke më ka vra Sa'idi ibn Gjubejri, më ka vra Sa'idi ibn Gjubejri. Po mdel, po mdel edhe në andër që kure ku mra. Sa njeri kërka me shku të zoti gjela, që shmenonaj me kalu natën e vorit ku të desër ki vrasës. Që shmenon kur dali për para Zotit Gjellë Gjellalu. A mendojmë na të ndëruar gjimatli se bojmë zulum qka dojna, e pastaj na bomi kështë sa ndodhë kështë. Wallahi një fjallë të ranë qka e thu dikujna, një të shamë pa hak që e ku i dikujna. Wallahi pa të nëzirë Allahu hakin sele. Allah i drejt, Allah i zban zulum. Wallahi ja ki gjek shpirtin dikujt, ka me ta përvlu Allahu shpirtin. Wallahi nuk e dit janë në vlad, anë familje, ti ba nuk është sponin. Ba nuk shepo lere shka folki. Pa të nëzirë Allahu hakin. Qa ti ka ti menja nuk të merë, ka me të nëzirë Zoti Gjele Gjelalu. Pse? Se zulumi Allahu nuk e do zulumin. E pa një dit për e dit për pengon sam të zbatu drejcijen. Edhe ka përsej një jehudi. Edhe e pa për pengon sam saj përpik të shdrejci. Se haj ke hakin kërkujna. E këshiri pengon menen sëlam dhe i tha, ju tha dostave të vetë jehudia, që shtu tha Allah edhe qilën e ma. Që qështu si kiki, Allah edhe qilën e ma qështu me drejtësi, jo me zulum. Për këtë asyjë të ndëruar që më të li, o, këna mu bo drejt, o, Allah e shkatron shëzrijën. Nëse s'jemi drejt, nëse s'punoj me drejtësi, në peshore, në pun, në gjithë shka, pas taj ka me arë që kjo, këna mu tut me e qelë telefonin, a mëse ka vra dikush dikan, a mëse përla dikush me dikan, runa zot. Për këtë asyjë të pengam bel ali, salatu selam, se do të shtohet para kiametit vrasja. Tha sahabët, ja Rasulullah, a i kena mend me veti? Tha jo. Jo, mend nuk i kena dit me veti. Tha kini më bosi pluhën. Nuk ka pesh njeri. Nuk ka pesh njeri, ka u pesha njeriut, insanit, njerëzit të dhantë, mas dinarit, dhe dirhemit, dhe pasurive, dhe begative të kësaj bote. E kanë haru njerin. E kanë, shyraj sa pare i ka bo. Po leve sa pare insanën. Para se mi bos barët, a i të më kanë insan. Për këtë asyjë të ndërruar që marli, këto fenomene, e si do mos fenomenës do të flasim me lejnë Allahu të bare kjo tala, për fenomenën e konsumimeve të drogave dhe të barave të cilat po e shkatrojnë shëqërijen gradualisht, janë kanë hi kancer i umetit dhe i shëqërijesat pe hajnë shëqërijen, na e në Allah të morë me diska tjetër.